طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة, والصلاة والسلام على رسول الله لازم يمدوك ليبرن kemi arritur të këshkacet e devijimit, jemi të këpika e tit, edukata personale e dobet, e të rjut, bën që një rjut me deviju prej rrugës a allot, subhane huet e ala. Ska dyshim që në gjdo kodhët, e në veçandi e sotme, i rjut ka nevoj mu eduku, edhe me një edukat të shëndosh që me zhvillu personalitetin e ti, edhe mu përzi me njerëzit e mirë dhe jo me njerëzit e këqinj, apo. Po dhe të njëjtën ko, mos me thonë që mu izolu kret, se na shojmë disa njerës të të thënë po izolu mi kret. Jo, nëse izolu është, shëjtonin e ki shumë ofërti. Apo nëse e mërë shekë e bon librin, gabimit janë shumë më të mdhaja se sa, apo të saktat. Për dini, një e Shqipëris që ka dalë që është, që pi akuzon hoxalar, që pi akuzon dietar, që po akuzon hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që s'na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, ai e ka marr librin përpara, një libër e ka marr Kur'anin përpara, pe lexon edhe vetë pe komenton Kur'anin. Ku shihet ti për zotullah Allah. Pas sot shiku i alamet dietar tu e komentuë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ty që tash me ngu, më të ngulë, pas sot shekuj me miçit për toke, ty me të ngu apo? E ta gjosh edhe disa vllaznin që shehë marrin librin edhe apo me disa fetfa në internet, dhe gjykojnë me njerëzit. E merë një fetfa aty edhe u krypuna, ka dalë vla. Du të mullë të hoqja, apo të djetari, nëse e ki ofër djetarin, edhe me marë librin për i filimi dhe më me së mirë, me e kuptu mirë të uhidin, akiden, sënetin, e pas taj vjen qështja e gjykimit ndaj njerëzve. Thotiri u ka nevoj të jetoj me shokët dhe moshatarët e ti, ti shashroj, ti dëgjoj brengat dhe halët e tyre, dhe normalisht, kur ti dëgjon brengat apo halët e tyre, i mëson pastaj edhe që ishmi menagjua të probleme. Po, pastaj thot, zhvillimi shpirtëror, thot i drejt, nuk plëtësot në karakterin e një individi që jeton i vetëm dhe larg njerëzës si të shtamë, si mund të ushtrohet për bashkëponimë, thot me të tjerët nëse ai nuk e realizon bashpunimin në vepër, si të ushtrohet të ndikojë te vetja nëse nuk ka tjetër veç vetës. I riu pa tjetër e ka të jetoj në shoqëri vetëm kështu e realizon kuptimin thot të vllazërisë, bashpunimit, justifikimit e kështu me radh. Megjithatë, edukimi shpirtëror në asnjë rast nuk nënkupton që të mos funksionojë pa edukimin individual. Të më thonë, na kur po themi du të më bashku, du të më përzi me njerëzit, nuk po themi që më smidhon rëndësia dhe vetës të Në marisht të, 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 ka, ka prej që ka thonë me vitet të tëra, na e kemi eduku shpirtin. Ki për shamë haset, inat, gjelëzi, ndaj i vlaznive, më me luftu një kotë gjatë. Më me luftu. Sepso është smundje zemrës. E shë për shamë dhe bërë një mëkatë mundohi të tërkohën me lexu për atë mëkat. Allahu zgjël ka sprovu me sy, me këshur harame. Allahu zgjël bon ka sprovu me filma të fllëqt. Bondua tek Allahu azza xhel, edhe mundo me hik, sepse gjunohi ta nxin zemrën vllazni. E nxin zemrën gjunohi. Për atë arsye luftone që sepse nëse një gjuna e bën rutin, atër vjen gjunaj tjetër. Dhe pas këti gjunaj, vjen gjunaj tjetër, o shpesh e, ceki, një vla profesor, e pyth një hoq, edhe i thot, o hoq, thot, unë po japë mësem, ju japë edhe femë në mësem, po dhe të skom në vëzvala, unë heq. A, thot, hoqë, probleme pas këti. Tu ka bo rutin gjunaj të. Në s'po të interesan më të a, është a, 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 Kjo është problem, sepse është harami të ka bo njësojmo me sy. E nëse edukimi synon të mbështetet vetëm të njëra shtyll të edukata individuale, atër ajo synon të ndërtoj palat më rër. Që po do me thonë to? Që edhe edukim individual, edhe shëqëror, edhe me eduku vetë vetën, edhe përzi me përzime njerëzit e mirë, edhe me ndëgju halët e tyre qka flasin, qfar probleme kanë, që me ditë pastaj mi mena gjuhë këto probleme. Mirë po, nëse ti mirë është veç me vetë vetën, dhe nuk më nosh minimu të tjerëve. atër i bje që je duke e ndërtu palatin, ndërtesen rër në rërë, në zavë. Edhe, të levizaja, nuk e ka temelin e fortë. Pa tjetër që sepse ai që jetson veç edukatën individuale, patjetër tek kaj do të dobësohen bot kuptimet e edukatës shoqërore dhe do të dominoj tek ai egoni, egoizmi dhe individualizmi. Ndërsa ai që jetson veç edukatën shoqërore, e tash, ky tjetri, që mirët veç me, me edukatën shoqërore dhe smirët me vetveten e tij, ky e ka thot sikur peshku që është një uj i cili merr frym derisa të dalë apo ta nxjerrin prej aty dhe jo më shumë. Në më thënë jo më shumë. Pasta i thot autori i librit e cek një haditha po, pejgamberi alisratës të selam, për disa pami nga logarit dhenja e robit para Allah subhanehu e ta'ala një njeri e ka pyetur Abdullah ibn Omerin radi anhu se qëfar ka dëgjuar nga pejgamberi alisratës të mes bisedës që do të bëhet mes Allahut dhe robit të tij dhe ai përcollës e pejgamberit Ali Sattu ka thënë Allah e afron ka veti a robin e ti, e ajë do t'ja vendosë si për mbulesën e ti, dhe do t'i thotë, e ke bërë këtë edhe këtë gjuna, ki me pas të takim dve qandë, mes te dhe robë, mes te dhe Allah të supana vëtë ala. Ta fronë Allah, zëmë gjelë. Dhe thotë, o robë jam, a bu në zina? Po, ja, robë. Thotë, unë e të ambulluva, në dy njo të thotë. A bune këtë vej për të keqe? Po, ja, rap, thot unë të ambullove. E që ka halli vlazni? Ja ty me njerëzë që bujnë gjunahë e natën. Qo, Allah zë gjelë, ka ambullu gjunahë e natën. Ja ka ambullu, ja Allah zë gjelë. Qo, taj në mëngjesë dhe krenuat me gjunahë. Para me nësë, po. Po, ki bo gjunahë, vlovi jam. Jesë përvu, shëjtanit ka bo vëzveze. Qa dreqin për të shënë shëjtani, mu qurë më në gjezë, mi kalëzu këtë vlasnive, unë valla, bo në amizino me filonën apo fistikën, apo bëra këtë dhe këtë. Një robit të tilë, thotë pejga me sësa, nuk ja falë Allah zë Ti po krenosh me gjinojnë. Allah zë gjelë të ambulej, ti po qosh dhe, po e zbulan. Pas ta i thotë, robit thotë, po zotë, e kam bërë. Allah sëri që thotë, e ke bërë këtë dhe këtë gjina, robit thotë, po zotë, e kam bërë. Pra e pohon qdo gabim të ti, e më pasë Allah unë të, un të, un të unë të mbulova nga gjunat në dynja dhe sot do të të fal. Allah është i më shërshëm, më shira ime e te i kalon hidrimin, ka thonë. Pas ta i thëtë në hadithi tjetër, nuk ka njerit se të Allah nuk i fletë në ditën e kiametit edhe atë pa për këthyes. Ska për këthyes. Mësë Allah dhe robit nuk ka për këthyes. Nuk ka në tërmjetës, direkt kime folë Allah në zë gjelë. Thot njeriu shikon në të diahten e tij, nuk sheh përveç veprave të tij. Shikon në të mbyjtën e tij, nuk sheh vetëm veprat e tij. Pastaj thot shikon para vetës, nuk sheh përveç se zjarrit para fytyrës së tij, dhe thot andaj kini frik zjarrit, çoft edhe me një gjysëm hurme. Në aspekt sadako, me dhon çoft edhe një gjysëm hurme, mbron e veten nga zjarri i xhehenamit. Atë A e kuptojmë në këtë botë kuptim dhe a i edukojmë brezat tanë si pas këti themeli që i riu të kuptojmë se nuk i mjafton ati që të, të, të qëndrej vetëm kur ka të tjerë se kur ndohet delja nga kopeja apo si kur fia del nga dengu por a i duhet të nëzitoj të edukoj vetën dhe të përmirsoj atë. Më thonë vlazni, duhet më përzi me njerëzit e mirë, me njerëzit të të, të këshilajnë. Përzire nuk do të që më përzi me njerëzit e këqinje jashtë rasteve specifike kur lejohet me këshillu apo njerëzit më katar, njerëzit që, të cilët kanë devjuar që lejohet me këshillu. Në momentin kur tash që ti por shet ka devimi rruje vetën tënde, sepse vetja jote është më e më parsorë ta ruash. Pikën e 8 e e sqaruam, tash e kemi pikën e 9 është ekstremizmi. Për çdo urdhër që Allahu urdhëroi, të vepruot, shejtoni tenton t'i përdor dy intriga. Nëse vjen një urdër vlazni pre Allahot, apo prej pëgamberit ti, salallale selet, shejtani e shikon njeriun. Ja matë barometrin me një aspekt. Edhe këshyr, filoni a nën pak kalshimi. Këto e rëzon, halon më shumë. E bo liberal, kretel shan për toke. E shej, Kur ti vjen urdhër nga Allahu, urdhri pejgamberi Alislam, e që ky është i rrept në praktikim të Kuranit ose Sunetit. E çet në ekstremizëm. Sepse ekstremizmi vllaznini nuk është vetëm teprim, edhe lëshimi është ekstremizëm. Por atë arsye janë dy grupet. Khawarijjet ekstremist në bërjen te kafir, do të kfir, në më thonë për çdo veprë që e bën bëjnë, një, një mëkat që e bën të madh apo i bën çafira musliman, dhe murxhet, çfarë? Që, që veprën e nxjerrin nga imani dhe kreti fusin në xhennet. Do të thonë janë dy grupe që godasin njëri tjetrin. Thot edhe pse në shumicën e rasteve te njerëzit e hasim këtë që ka të bëjë me lehtësimin dhe tolerancën e tepërt në çështje fetare. Madje shumica e mëkateve të fetarit bëhet përmes kësaj dere, por se e kemi edhe derën e tjetër të shejtanit. Kur shejtani thot E shek njeri unë që kujdeset për adhërim, si që thamë i merë me serizitet gjërat, atëhere mundohet me e, me a ja pru që shtjetë. Por një sendi e vlovë jam, te, kur nuk mundesh mu bo, i mirë se sa pejgamberi a nësatës sëna. Kur heq? Po me gjithë këtë, që pejgamberi a nësatës sëna është maj mirë i prej nështë. Dhe ka bo i badet shumë ma shumë se na dhe se këmbët e ti ju kanë oj natën gjatë namazit, dhe se ka qajtë gjatë ledzimit Kur'anit, sa që thuhet, si kur tengjeria që bënë, dhe më thonë, që që vlënë, ka qenë i përpikt, prap Muhammed e Ali Sassam ju ka përgjithë, sa ove ka thonë, me veprat e mija nuk injërnet, me më shirën e Allah të nësëgjën. Thjesht mundoh atë që ka ta ka obligu Allah dhe pejgamberi ti, dhe mëse, Tepra, thot Allahu Azza Azawajal, kul ja ahlel kitabi, la tëglu fi dinikum, Allahu Subhanahu wa ta'ala ju thot, ahle kitabit, kështër dhe judve, thot më se tepronin fejn e juj, sepse ata kanë tepru dhe kanë dolin shirk. E kanë tepru diri sa kërët ardhurimi, ndaj Isaut alayhi salam. Pejgamberi alayhi salatu sallam thot ku i bes nga teprimi në fe, sepse ata që ishin para jush thot u shkatruan shkaku teprimit në fe. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu ka thon u shkatruan ekstremistët fjalët që i përsëriti 3 herë. 3 herë. Hadithi tjetër thot kush prej jush e shtrëngon e shtërmon finë e ti. Thot, ajo do të mund të ato. Vëllohi, po, kemi po vlazni, se na më fushën e davetit, mo që jemi që që 25 vjet në praktikim të fesë, edhe rjedhat këti dim, ka pas njerës në fillim, këtë qafir, këtë qafir, këtë bidat gjikë, këtë shtu, këtë shtu, këtë në fund e kalon finë. Vëllohi e kalon finë. E kalon finë. Se së nuk mund. Se e mund finë, po, po, ashtu ka të të thot këtë nuk kam për qëllim të trajtoj tematikën e teprimit në fe, kur atë që e sunoj është si të përgjigjen pytjes, si mundet që teprimi në fe të bët, shka ki devimit, pasodzimit, ekstremizmi, vedveti është devijem, me gjitha të zdo që është fundi rrugës, bile të shumë ekstremist është një hap para se para për të devijuar dhe të rrehequr në anën e kundërt atë syja që ndron në atë se shpirti i njeriu nga natyra e tij e don drejtsinë bile jeta në tërsi, nuk mund të jetë e përqendruar jashtë kornizave të mesatarës. Edhe në rastin kur me Sheikh Albanin disa disa të cilët e kanë tepruar në fe kanë debatuar. Në fillim si në fal me Sheikh Albanit, rahimullahu taala. E kanë shpall çafer. Si në fal, mos i mam Albanit nuk jam fal në aksham apo një acid, nuk më kujto tash. Edhe deri në sabat u debato, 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 debato. Shenjet e parat të pendimit janë që në sabat falmas Sheh Albanit. Njoni ka devju, Disa që kanë debatu, kanë qenë sinqert, edhe kanë pranu, Se muslimanë Allah, kur ja citon një ajet në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sado sa që mund të jetë i, i i, devjuar kur kur të vjen ajeti hadithi nalesh, thon <coughs> përveç njëri i cili ka ngrit kokë i noti haset apo ku e diunë, nuk e ka pranu pas një kohë thuhet se ka devju ka dal krejt i fes. Allahu na ruaj. Ku dhe ajeti, jeti, ku dhe na diti. Na le vite. Vjen ai vjen, vjen hadithi që e kanë komentuar selefi, sahabët, na lë nëse një fjallë mundet me ndodhë, me dalë, Allah zëve gjellë, ta ndryshon zemrën. Na e kemi potencun këtë liber ma herët, që zemrët e robërve të Allahot janë mes dy gishtave të Allahot. Për një moment, mundet me ndryshu. A di që ka thotë Muhammed thot, e sësa gjerdet? Thotë zemrët e robërve janë sikur, fryma, këtë vjena jo vrulli madhi frymës në shkretinë që është lëvizin senet në shkretin, që është të lëviz të të zemra. Njo, e dyta. Po, e dyta, thot zemra, thot lëviz, më shumë se sa ujë kur të valon të njëre, që është të lëviz zemra. Iman kufër, iman kufër, që është të rëzikshme. Rruje zemra. Flenë si besimtar, ka thonë pegamene së të samë, që është më në gjësi, pa besimtarë rruju kur të përmendën fjalët e Allahut dhe të pejgamberit alayhis salam, rruje gjuhën, gjuhën rruje sepse të kthehet mbrapsht ajo gjë. Na i shohim edhe vllaznit e keni vret për shembull kur i natoset me dikon, Allahu subhanahu wa taala ja ka pranuar pendimin, ai ka kaqë të natën deri në mëngjes, ka bëu Allah falen për këtë gjuna, dhe ti nesër ja përmendat gjuna ja ja shpalën. Allah subhanahu wa ta na shpirtin pa ta pa të me çat që, gjëna Pse? Ta mujën e, se ti e konë që shdo ma erët. Pas thot, thot e atëher, shpirti thot, thot, ta qoj njeri unë ka ekstremizmi dhe njës vetës, ti a ja shtërngoj gjëra që Allah realisht, i ka për lehta. lejta, ndoshta me këtë temp mund të ecë për një ko, por dikur thot lodhët, Problemi është se vrulli i fort që e që i diri në shtërëngem dhe ekstremizm. A e kini po vlazni, kur personat jetojnë një jetë të shfrenuar. Një jetë harami, zinaje, droge, muzike, këtë të nëtëzizat e mundshme, droge, këtë gjitha. Dhe për një moment, do në lozëm zhjel u dhëzohet. Shejtoni manipulon ma ato, me për smukonaj me njerëzit e dijes, me thyrësat, me ogjallart, me, me, me djetart, Pse? Se në kokën e ti e, e ka që këthët une, e ku kupën me gjinohet unë du të me bodh di shka, jashtë mose, për me më falë Allah, subhanë o tala. Nuk i mi aftën vakte, nuk i mi agjërimi, nuk i mi aftën qëto që jënë bosë, të të vla, unë du me bodh di shka, qëka ti qesë bomba në trupë dhe që përthej dikon, edhe të më falë Allah, qëka i shëhet, se din që i mytë, musliman t'i mytaj, nuk e di të hitë, hitë se para mendon këtë gjë. Prej një ekstremizmi e qënë shëjtonin ekstremizmi tjetër. Ai do të më pas kujdes shumë në këto aspekte, sepse njeriu devion. Po se pat një huaj, po se pat një thirrst që i din çështjet apo një dietor, më konsulto, njeriu dal prej prej binorëve dhe Allahu na ruajt prej një devijimi, shkon në një devijim tjetër. Sikur e njëjta gjë që që shu bë me këtë personin e Shqipërisë, që nga krishtenizmi, nga një kufër, ka rëmë një kufër tjetër nga një kufër, ka ra një kufër tjetër që nuk i pranon pejgamberin hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot për këtë kuptim foli dietare Abdulrahman Sadi, cili tha, ai që vetes ia ja shtrëngon fen dhe nuk i mjafton rruga që i mjaftoi pejgamberit, nuk i mjafton as mësimet që umetit e mësoi, umetin e mësoi dhe udhzoi me to, por e shtrëngon dhe i kalon kufit në adhurim e feja, do ta mund atë. E fundi i tij do të jetë braktisja dhe shkuputja nga feja kjo si dënim për të. Këtë dukuri më së shumë të jevrejmë të këtë rinjë, thotë, që përjetojnë historit keqët të, të devijimit dhe pas të e kurduzohen, më, më ndohen dhe më thonë, sepse adi që shështë, kur hen shpejt, është si kur me marë një top vlazni edhe me gjujt në murë, shpejt me gjujt, që a me ato, të, të këthejt ja. më rapështë aja. Në ndu të me posë shumë këtës. Pas të e mira, thotë, janë shkak për të hyrë në gjennetë, gjë që e nxit njeriu të punojë për të fituar. Mirë, po thot, madje disa e ngarkojnë veten për të mundësive me pretekst se veprat e tyre janë të pamjaftueshme. Për këtë shkak pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam i lajmëroi sahabët se robi nuk e shpëtojnë veprat e tij. Nuk e shpëtojnë veprat e tij, mos keç kuptot tash mos më bëu vepra. Po nuk është vepra, sa do vepra që të bënë ti, që mund është ti me thonë që unë e fitovat gjennetin. Jo, Nuk është, se një sy, për një sy Allah që ta ka dhonë, për ajrin që e thithi, dhe për plët gjëra që ti ka dhonë Allah zëve gjelë, ti të njëthën me boj, bate su një akëthën, për dhëmë kushtimisht Allah, subhane hujë të ala. Pegamber, alisat samë, thot, as njërin për jush nuk e shpëtojnë veprat e ti, thash, as ty i dërgumi Allah, tha, as mua, veç nëse Allah më përfshin, thot, me mshirën e ti, pra jini të përpikt, angazhoni në i badet e mira, në fillim dhe në fund të ditës, si dhe në pjesën e fundit të natës, ka për i pas mesatarës, në në hadith tjetër thot, jini të përpikt dhe angazhoni në ibadet dhe veprat mira dhe djeni sa asë njërin nuk e fusin do të veprat e ti në gjenet. Vepra më e dashur të kallahu është ajo që bëhet në vazhdimësi, po qofte dhe e pakët nësë është. Qofte dhe e pakët nësë është. Nëse i prej atyre, që 3 dit në mujë, dhe me thonë që në ditët e bardha, Allah që përbët, vazhdo me qatë vipër. Nësi e prej atyre që dhjetërë e jep muj, vazhdo me ato. Jo njerë jep 500 euro dhe mase 50 si ka pjeqë. Dhe të arë vazhdo, në vazhdimësi jepë. Kështu është dhe me thonë, si që ka thonë pejgambirë a.s që tek Allah është ajo që bëhet në vazhdimësi, edhe nëse është e pakët, në takimin e rodhës me shoku dhe miqësia pas të e kemi bindja jo e mjaftueshme, seriziteti i dobet, karakteristikat e personalitetit e kështu më radhë, subhanik Allahume, dhe bihamdik, është hedhuan la ilaha illa ant, e stakfiruke wa etubu i Allahu ju shpërbleftë.